يا الدنيا يا انا ما اشتراك ريني النبل. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب العالمين الله سبحانه وتعالى اتلنا قبابر المسلمان ناقا اندرو دا ناقا مريد ما انتك صيفية për ne është hera parë që vim Mitrovic e ndim vetin të nderuar dhe të respektuar për jush dhe lusim Allahun xhaleshanuhu sinqerisht që t'ju ia shpërblejnë këtë botë dhe në botën tjetër mikpritjen, respektin dhe dashninë që keni treguar ndaj nesh dhe ndaj gjithë mysafirëve të tjerë. Nuk metet me shtu diçka tjetër, vetëm së thjesht me përkujtu një hadith të pejgamberit alayhis salatu wassalam, i cili na ka treguar ne se nëse ne e dojmë dikën për hir të Allahut subhanahu wa taala, atë njeri duhet për me i lajmëru. Dhe unë ju lajmëroj ju se ju du për hir të Allahut, ju dojmë për hir të Allahut, dhe nuk është diçka tjetër që na ka mbledhur ne këtu sot përveç se dashnia për hir të Tij. Dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që ashtu siç na ka mbledhur për hir të Tij me sinqeritet në këtë dynjë, ashtu të na turbojnë edhe në xhenetet e Tij të larta. Ne lutim Allahun subhanahu wa taala që t'i japin bereqet secilit në punën tuaj, këtë mirësi se cili në familjen e ti, në vendin ku jeton, ku punën, ku bënda vetë dhe ku përpichet në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Për ne kjo ishte një mesazh shumë i fuqishëm, pra takimi i sotshëm. Nuk ishte rëndësi ndeshjet që u banin në mes skuadrave të ndryshme, kishte rëndësi njoftja, njoftonia me njëri tjetrin, vlaznimi me njëri tjetrin, dhe kjo për ne është rezultati më i madh dhe fryti më i madh që vjen prej takimeve të tilla. Ne lutim Allahun xhaleshanuhu që të na mundsojë që takimet të tilla të kenë më të shpeshta, dhe unë personalisht e ftoj secilin prej jush atëherë kur t'ia bën Allahu xhaleshanuhu rrisk të vinë dhe të na vizitojnë edhe ne në vendin tonë, atje ku rrim në Shkodër në Shqipëri. Zoti ju shpërblet me të mira dhe herë për mikpritjen tuaj. Dhe lutim Allahun xhaleshanuhu që të shpërblet këtë dynjë dhe në dynjën tjetër.